baby, just watch. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në rubrikën tuaj më të dashur Artin e Kuzhines. Sot do të kemi një recetë të re për të mësuar dhe jemi shumë të emocionuar dhe të intriguar se cilat do të jetë receta e radhës që do të na mësojë Shef Arsidi. Shef, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, përshëndetje gjithëve. Ja ku jemi këtu tek këndi i Kuzhines, ku çdo ditë sjellim në treg shefat më të ri. Ne këtu tek kurset tona ofrojmë kursin e kuzhinës, kursin e pizzerisë dhe kursin e pasticerisë. Demonstrojmë disa nga recetat që kursantat tonë përgatisin. Duke janë nisur tek salatat, supat, mishi, peshku e të gjitha me radhë. Mësojmë pra çdo gjë nga A-ja deri tek Z-ja. Ne sot po sjellim njërin prej tyre që është pothuajse edhe në të gjitha restorantet e Shkodrës që shërbehet. Kemi Brinjë të Viçit në furrë. Kjo recetë është e vështirë për të bërë nga anvisat apo? Jo. Siç e shihni, shumë pak produkte, por një shije vërtet fantastike. Nuk e vënë në diskutim që do të jetë një recetë mjaft e mirë dhe më zë shpresë ta provojmë. Cili është hapi i radhës? Vazhdojmë me ndezjen e zjarrit, ku do të pjekim pak mishin sa për të dhënë atë pjesën e faces, kojes që ne dëshirojmë. Dhe më pas do i shërbejmë produktet tek tjegulla. Po. Kalo pak tjegullën. Të cilën e kemi këtu. Kur dhëro. Ndërkohë që edhe zjarri nxehet. Po. Shtojmë pak nga vaji i lirit. Dhe bëjmë pjesën e tjegullës gati. Zjethen e larit ose zjethen e dafinës. Për të dhënë shi apo jo. Po. Aromat që i shlojnë gjatë pjekës pastaj. Po. Kemi rriskat e limonit që duhet t'i ndikon tek 2-3 sop, jo më shumë sepse bëhet shumë acide. Kemi dhe pomodorinit, ku japin edhe pjesën e shijes, ëmbëlsisë domates. I ndajmë në katërsh. Dhe japa. Hekum pjekës në produkteve që nuk ne duhet. Kemi dhe pudrën, që aromatizon më tepër tjegullën tonë. E presim me feta të trasha. Dhe shtojmë tek tava. Ja pra të dashur. Ndërkohë kjo po. Ndërkohë si zgara gjithmonë nxehet. Keni thënë si zgara duhet të jetë gjithmonë nxehet. Shtojmë pak krip. Po. Ja pra. Arsye jap se tek tjegulla kemi hedhur vetëm gjethe dafine, rriskat e limonit, hudër, kemi për edhe pomodorinit, ku po shtojmë edhe pomodorinin. Arsye jap se i hodhe krip këtu. Është kriposim mishin nga dyja pjesët. Kripën e merr nga njëra anë, pastaj do e hedhim dhe kripën sipër nga ana tjetër. Okej. Mishin. Ka disa lloj mënyrë të marinimit të mishit. E mirë është që mishi të marinohet në çast, të mos jetë i marinuar përpara, sepse mishi ka veti që shlon lëngjet në kontakt me kripën. Normalisht kripa është një produkt që pjek. Po. Dhe bën që mishi të shlojë lëngjet. Po. Tashi është në duart tuaj se do të pjekësh. Okay. Jam shumë emocionuar. Do e shtosh tek pjesa e tjegullës. Sa duhet të lëmë këtë? Sa minuta pak a shumë apo? Sa të marrë fasin, nga një anë dhe nga anë tjetër, pastaj do e kalojmë. Ndërko që sjellun mishën ti, sa do bësh? Pres dhe pak majdanoz, pa. Po t'jashtuar tjegullës tonë. Jam një asistent dhe zonja, po jo? Po, shohim që mishi ka marrë. Një ngjyrë. Një ngjyrë. Perfect. Pa. Shohim që mishi është pjekur tashmë, po e vendosim në enën tonë. Dhe cili është hapi i radhës, shef? Tashi, do shtojmë sipër. Pak pomodorini, sërish. Kemi venën, se ndihmon edhe në pjekjen dhe në zbutjen e mishit. Pa. Si dhe pak vaj ulliri. Sipas dëshirit mund të jetë edhe pjesa e erëzave, pastaj si mund të shtosh pak rigon apo trumzen. Erëzat që kombinojnë me mishin, mund t'jetë rozmarina, si pas preferensave të gjithë si cilit për jush. Unë do t'a gatuaj thjesht, sepse nuk jam që të shtojë shumë erza, sepse humbasin edhe aromat dhe shijet e mishit pastaj. Tjegulla, njën prej balte që ka ekzistuar më mira vite dhe që sot risillet edhe herë në treg në të gjitha restorantet. Vetit e saja janë shumë të mira, pasi bën një pjekje perfekte, lëshon një aromë të lezeshme dhe mban nxehtësi të gjatë në tavolin, duke mbajtur edhe produktet e nxehta. Jemi gati për ta kaluar sërish në furrë. Në furrë, po. Minutat kanë kaluar dhe ne jemi gati të nxjerrim tegullën nga furra.
Shef, vjen një aromë mrekullueshme. Si çdo ditë me recetat më të mira pranë valeve të Star Plus. Ju falenderoj që na ndoqët dhe shihemi sërish në recetën e radhës. Ju bëft mirë. Don't believe me, just watch.